Përshëndetje të pranishme, atyre që më vonë do na ndjekin nëpërmjet kamerës. Faleminderit që ndodheni këtu, ndjemi nderuar, respektuar, unë dhe miku im, Dr.Mouroutis. Ky seminar ndoshta është diçka e re dhe jo aq e njohur. Jashtë vendit e kemi praktikuar shumë. Këtu do flasim për tema të ndryshme të shëndetësisë. Si të jetojmë shëndetshëm, që mos zgjatem, po jap fjalën Dr. Mouroutit. Will you introduce yourself? Kostas. I don't understand anything, anyway. Okay. Would you like to introduce yourself? No. So, good afternoon. Mirëmbrëmani. I don't know what he said. I don't know what he said in Albanian. Nuk e di çfarë tha në shqip. But I think that he told the truth. Shpresoj që tha të vërtetën. Okay. We came from Greece today. Erdhëm sot nga Greqia. And we'll be today, tomorrow and Sunday. Do jemi sot, nesër dhe të dielën. For a seminar here in Për një Kortcka. seminar këtu në Kortcka. Now, if I was a politician, Në qoftë se isha politikan, there will be many people here. do ishim mbledhur këtu shumë njerëz. In Greece we have elections this weekend. Në Greqi kemi zgjedhjet këtë fundjavë. And in Greece we say all pigs have the same face. Dhe në Greqi thonë që gjithë derat kanë një fytyrë. So I think that it's more important to be here with you than to be in Greece to vote. Është më e rëndësishme të jemi këtu, të jetë, domethënë Dr. Mourouti këtu sesa në Greqi dhe të votojë. Now, the largest audience that I have given a seminar, the largest in amount people, Pranishmëria më e madhe në një seminar is almost 2,000 people, almost 2,000 ishte people. me 2.000 pjesëmarrës. And the smallest audience that I have given a seminar Dhe audienca më e vogël që kur dha një were 2 seminar people. ishin 2 persona. And in the city of Berea in Greece, Në qytetin e Verjas në Greqi it was a very big auditorium ishte një audiencë e madhe and there were 2 people only. dhe ishin vetëm 2 njerëz. The capacity was 700 people and only 2 people inside, you can imagine. Kapaciteti ishte 700 persona dhe atje ndodheshin vetëm 2. And I was running up and down, sweating, trying to talk and this and that. Dhe lëvizte në sallë këtej dhe andej dhe po mundoheshe të And at the middle of the lecture, në mes të fjalimit, the one of the 2 people, njëri nga 2 personat he stopped me. kërkoi He said, pauzë. doctor, don't run up and down Doktor, mos lëviz këtej andej, because the guy next to me is sleeping. se personi ngjitur me mua po fle. So come next to me and talk. Eja pranë meje dhe fol. And you know what? At that seminar I had 100% success. Në atë seminar 100%. kisha 100% Because sukses. the one that was awake, he got the message. Sepse ai që ishte zgjuar e mori mesazhin. So it's not important the quantity, it's the quality that matters. Nuk është e rëndësishme sasia, por cilësia. And as my friend Antonius here invite me, and I'm thankful to him. Miku im, unë që e ftova këtu, We are good friends. jemi miq. He came from Germany, I came from Greece to be here. Njëri erdhi nga Greqia, unë nga Gjermania që të ndodhemi këtu. For you. Për njerëzit. Yeah, you know, every person matters. Çdo person është i rëndësishëm. No matter how small you may feel for yourself, every person matters. Every individual. Është e parëndësishme se si person për veten ndjehet, çdo person. And normally that's the main theme of medicine. That a medical doctor has to be a person that cares for his. Është gjëja më e rëndësishme në mjekësi, doktori duhet të interesohet për pacientin. It's not about money. Nuk është çështja për It's not paran. about para. Yeah, para. It's not about para. It's not about making business with drugs, with medications. Nuk është puna në parat të bësh biznes me medikamentet. Is to promote health.
është të promovosh shëndetin. You see, there is a saying that goes like this. Ekziston një thënie, Health is not everything, but if you lose health, you lose everything. shëndeti nuk është gjithçka, po nëse u mbet shëndetin, nuk mund të bësh asgjë. I hope that he translates good. I'm trying. Good. Po përpiqem. Once I was in former Soviet Union, Një herë ishte në ish Bashkimin Sovjetik, in Kazan, Kazakhstan. Kazakistan. Yeah. And I had Pavel, a good friend of mine, he was translating. Miku im Pavel atje po bënte përkthimin. The audience didn't know any English at all. Audienca nuk dinte anglisht. And I remember I was speaking in English and I could see that people will understand me. Before Pavel translated in Russian. Po flisja në anglisht dhe kuptoja nga sytë e personave që po më kuptonin. And when I finished, Kur mbarova, a guy came to me një person erdhi tek and mua. said, today we had 2 lectures. Erdhi dhe më tha, Two sot lectures. dëgjuam 2 leksione. One from you, one from him. Një nga mua, një nga ai. They are 2 different things. So, and because we tape the lectures, Dhe po e regjistrojmë leksionin. and then we're going to upload in YouTube, Dhe so do people ngarkojmë afterwards can hear. do e ngarkojmë në YouTube që personat më vonë ta shikojnë. So, technology is good Teknologjia është e mirë when it's used in a proper way. kur përdoret në mënyrën e duhur. So, if I will ask you what you understand about health, what you will give me as a definition, what do you think is health? Në qoftë se do ju pyesja për shëndetin, çfarë definicioni mund të më bënit? Çfarë është shëndeti? How you will describe to me what is health? Si do e përshkruani çfarë është shëndeti? Kur ke shëndet, ke të tëra. Kur s'ke shëndet, s'ke asgjë. She said the saying that we said before, if you have health, You have everything. everything. Okay. So, are you healthy? Ndjehesh e shëndetshëm? Ndjehesh që ke shëndet? Comme ça. Probleme kemi se jemi në moshën 72 vjet, tash 73, dhe kam një probleme, jo gjunjët, jo probleme. The joints. I'm healthy, but I have problems here. Okay. Because of the age. Okay. Any other definition, health? How you understand health? We're Si e kuptoni good friends shëndetin? here. Just feel free. So, please. To eat healthy? To eat healthy. Okay. Nutrition. Okay. Can you describe me what is healthy nutrition for you? Mund të na përshkruash çfarë është ushqimi i shëndetshëm? I see we've been walking here and I see a lot of souvlaki and gyros and Shikoj këtu vërdallë shumë suflakja, gjiro. meat. Fast food. And junk food. Junk food. Very junk food. So, I think perime, fruta, mollë, ujë, sa më shumë, Fruits, vegetables, good. water. walking. Walking. Your president is walking too much. Very annoying. Good. Okay. Mirë. The World Health Organization Organizata Botërore e Shëndetësisë from 1948 nga 1948 has given the definition of health. ka dhënë për kufizimin e shëndetit And this is the definition of health. dhe ky është për kufizimin e shëndetit. Health Shëndeti is the state of the fullness është statusi i plot in a mental, në spiritual and biological status and not the absence of disease. If there's some, shall I say it again? Is the fullness, health is the fullness Shëndeti është in spiritual, mental and biological status and not the absence of disease. You know what's an absence? mungesa. Yeah. Shëndeti është, nëse do e përkthenim, Like this so he can hear you. është përfshin statusin e plotshëm të shëndetit mendor, psiqik Spiritual and biological. dhe biologjik.
Dhe jo not the mungesën e një sëmundjeje. That means, in simple words, Kjo nuk kupton në fjalë thjeshta, if I go to the doctor në qoftë se shkoj në and I doktori make blood test, dhe marr any blood test, I make CT scan, I make any bëj një X-rays, skan kontroll and doctor says you have no disease, dhe doktori thotë nuk ke sëmundje, this doesn't mean that I'm healthy. kjo nuk do me thënë që jam i shëndetshëm. Hello, please. I'm always in favor of women Jam gjithmonë në favor të grave, because the women respond much more better than men to this kind of seminars. They are more wise, they have more wisdom. gratë janë më të zgjuar dhe përgjigjen më mirë në këto seminare. Men are stupid. Burrat janë jo të zgjuar. That's why we die early. Për këtë arsye dhe vdesin më shpejt burrat. Even though that physically we're more strong than women, we die early Pavarësisht që fizikisht jemi më të fortë, vdesim më shpejt, because we're stupid. sepse nuk jemi I'm a man, I know. të zgjuar. My wife says this. Gruaja ti thotë. Anyway, so being healthy doesn't mean that I have no disease. Ti je i shëndetshëm nuk do të thënë që nuk kam sëmundje. Let me give you an example because you are many women Ti here. jap një shembull, sepse jeni If you shumë go to gratë. your doctor, to your gynecologist, Nëse shkoni në ginekolog and let's say you make a pap test, dhe bëni një pap test, you make a mammografi, mamografi, and the doctor says, you're okay. dhe doktori thotë nuk ke problem, jeni Mrs. So-and-so, you have no cancer, no breast cancer. nuk ke kancer të Then gjirit you may, oh, thank God. Oh. You go home. dhe shkon në shtëpi. This is today. Kjo Okay? ndodh sot. The examination took place today, Friday, Ekzaminimi u bë tani the në moment 19th of May, 2000. 19 maj Okay. 2023. Now, 1 year from now, Një vit nga sot, you go, exactly 1 year from today, you go to your doctor again. eksaktësisht një vit si sot, shkon prapë në You do the doktorin, same mammography, bën të njëjtin test, mamografi, and then the doctor detects a small tumor in the size of the head of a needle. dhe doktori atje në këtë rast zbulon një gjendre Of the head of a tumorale needle. No, not this one. sa maja e gjilperës. Smaller in diameter from 1 centimeter. The The diameter is less than me vogël në diametër se 1 centimetër. This doesn't mean that the cancer was created in this 1 year. Kjo nuk do të thotë që kancer u krya në një vit. The cancer was there at least 10, 15 years. Kanceri ndodhe atje të paktën 10 me 15 vjet. In 1 year, the machine could detect the tumor. Në një vit makineria mund ta zbulonte Okay. tumorin. Prevention, good Preve- lifestyle, as you mentioned, like nutrition, good lifestyle, Preventimi, stili i shëndetshëm i jetesës doesn't mean that I go do exams, medical exams. nuk do me thënë që unë duhet bëj kontrole mjekësore. People think, and we are responsible, the doctors are responsible, saying, oh, prevention means you go to your doctor, do your exams. Njerëzit mendojnë dhe doktorët thonë që ti je shëndetshëm, do me thënë të shkosh doktorit të bësh kontrole. That's a diagnosis. Ajo është thjesht diagnozë. Prevention means the way you live your life. Preventimi është mënyra se si ju jetoni jetën. Okay? And the 95% of all diseases 95% e tëra sëmundjeve is because of the lifestyle. është për shkak të lifestyle-i, për stilit të jetesës. Almost 80% of cancer, any kind of cancer, 80% e gjitha llojeve të kancerit. are we going to talk about cancer? We Can we have- do? No. I mean in the lecture, in the program. No, that's not scheduled. Anyway. The greatest percentage of cancer is because of lifestyle choices. Përqindja më e madhe e kancereve është stili i jetesës që zgjedhim. And cancer is a great killer. Dhe kanceri është një vrasës i madh. Have you, any one of you, had a relative or a friend that died from cancer? Ka ndonjëri nga ju që ka një të njohur ose të afërm që vdiq nga kanceri? The 2, 3? Okay, good. Heart disease is the number 1 killer. Sëmundjet e zemrës janë vrasës i parë And this is a silent killer. dhe është një vrasës i Silent qetë.
I heshtur. That means you can go to the best medical center in the world. Kjo do të thotë që mund të shkosh në qendrat, në klinikat më të mira në To botë, give thousands of dollars or euros, making the Mira. best what medicine has to provide. mijëra dollarë dhe euro në çka mjekësia ka të ofrojë, ti You can japësh, walk out of the doctor's room të dalësh nga dhoma e and klinikës have a heart attack and die. dhe të pësosh një infarkt në zemër dhe të vdesësh. Now, 90% of all heart diseases are preventable. 90% e sëmundjeve të zemrës janë të preventueshme. For example, in Kortcka, if we have 1,000 people that have heart problem, Këtu në 1,000 Korçë, people, nëse do kishim 1000 persona që kanë probleme we zemre, can heal the 950 by changing their lifestyle. mund të shpëtoni mjetën e 900 personave duke ndryshuar thjesht stilin e jetesë. There is no medication that can heal your heart, Nuk ka medikament që të ta shërojë zemrën, but your heart can be healed, po zemra mund të shërohet, can be regenerated from the beginning. të rigjenerohet dhe kthehet në gjendje e mpashme. And we pay a big price in death of people. Dhe paguajmë shtrenjtë këtë me vdekje në persona. You see, in the beginning, I told you that every person is important. Në fillim every- ju thash që çdo person vlen. So I'm here, even if it's one person here in the lecture hall, I will give him the same seminar. Seminari do bëjë nëse edhe një person ndodhi këtu. We have decided, Vendosëm, we said, if no one comes, nëse asnjëri nuk vjen, we will do alone the seminar. do bëjmë vetë seminari. We put it in the video, upload in YouTube, Then- and people will see there. Do e bëjmë video, do e ngarkojmë në YouTube dhe njerëzit do shkojnë atje. So tomorrow morning, bring your friends. Nesër sillni miqtë tuaj. Tomorrow, bring your friends, Nesër sillni miqtë tuaj, your enemies, armiqtë tuaj, your mother-in-law. vjerat. Aha! Mother-in-law is a universal problem. Vjerat janë një problem universal në çdo shoqëri. From Canada to United States that I have gone. Nga Kanadaja dhe Amerika që erdha, From Cyprus to Siberia that I have nga traveled. Qiproja në Siberi, Wherever I go, when I say mother-in-law, kur them vjera, women are laughing. gjithmonë është kjo qeshje cinike. That will be a seminar some other time. We'll do a seminar about daughter-in-law and mother-in-law Do relationship. bëjmë një seminar veçantë për këtë temë. That's another cause. So, health, Pojnë vjerat me nuse. They have a good relationship, the two of them. the two of them. Yeah, I know. My father used to say, Babai im thoshte, my child, have you ever seen a woman without hair? No woman Djal- lose the hair. djal- Only men lose the hair. djali im ke par gra pa flok, vetëm You burrat know i why? mbasin flok. You know why? He E was di asking pse? me. E di pse? Because the greatest happiness for a man, the greatest joy, Kënaqësia më e madhe për një burr is to see his wife and his mother to be good friends. është të shikojë maman dhe nusen të jenë shoqe të Really mira. good friends. Vërtet shoqe të mira. And he was making like this. My child, this joy a man will never experience. Dhe më thoshte, djalë këtë kënaqësi nuk do e përjetosh asnjëherë. That's why he lost the hair. Për këtë dhe humbi flokën. Good. Now there are some cases that the two women. Janë disa raste kur Do you know why there is always a fight between the two women, the mother-in-law and daughter-in-law? Do you know why? e di pse ka konflikte The midis deep- the vjerave dhe nuseve. The deep spiritual reason. Why? Arsyeja Can e you tell thellë. me? Ne nuk kemi patur problem. She doesn't have. Doesn't She doesn't have the solve. problem. You don't have a son. He doesn't have a son, right? Mos ur njëra palë, dy... Kishe djalë apo vajzë? Jo, unë ishim 4 vëllezër, edhe kemi shkuar shumë mirë, edhe sot e kësaj dite, që jemi 73 vjet, shkojmë shumë mirë me jetë. Për fëmijë kishe Unë e virën e dishim, virën, s'jam bër virë, jam bër virë nga çupa, po dhe She has a daughter. Okay. kam It's diff- shkuar me virën shumë. Kështu që She had a good relationship with it. Now, for a mother-in-law to have good relations with a husband of her daughter, that's not the problem. When she has a daughter and her husband,
is not a problem for the parents and this. The problem is When- two women. When two women. But do you know why there is a problem, the fight? Po a kuptonim pse është ky konflikti midis Because sepse here is the man, okay? këtu është një burr, And the one woman is the mother and the other is the wife. Okay? njëra është mamaja dhe tjetra është Now, gruaja. two women, Dy gra, they claim the focus, the attention and love of the one man. dy gra pretendojnë të kenë fokusin dhe përkushtimin e një burri. Who has the priority in his mind and his heart? Kush ka prioriteti në zemër dhe në mendjen e tij? Mama comes and says, I have born you. Mamaja vjen dhe thot unë të linda, I have raised you up. të rita. My mother says this to me. Mamaja ime ma thot I'm mua, 55, jam 55. jam 55 vjeç. And she says to me, even today, Dhe më even thot today, edhe sot, no, there is no woman that I can understand you like I do, my child. nuk ka asnjë grua tjetër të kuptoj siç të kuptoj unë. I said, Mama, my wife, Maria, we're thash- 20 years married. I thash gruaja ime Maria 20 vjet e martuar, She doesn't know you like I do. nuk të njeh siç të njoh unë. Maria comes and says the same from the other side of the story. Maria vjen nga ana tjetër dhe mbështet të njëjtat argumente. And I have to decide. Dhe unë duhet të vendos. And if I have to decide, Dhe nëse duhet të vendos, when I see how my mother has raised me up kur shikoj si mamaja ime më rriti and how my wife loves me, dhe si gruaja ime më dashuron, I have to be with my wife duhet të jem me gruan. because that's my family. I Sepse respect, ajo është I respect familja my ime. mother. E respektoj mamën time, That's a commandment from God to respect your parents. është dhe një nga urdhrat e Zotit për të Okay, honor your father and mother. të respektosh prindrit. But God said also, a man shall leave his father and mother, and he will be united with his wife and to be one flesh. Zoti gjithashtu thotë që burri duhet të largohet nga familja dhe me gruan të bëhen një. That's what in the church the priest says when you get married, if you are Christian. If you are Christian. Këtë thotë dhe prifti në kishë. I respect any religion. Okay, so Respektojmë gjitha fetë. anyway, Okay. let's go back to health. Kthehemi në temat e shëndetësisë. Health is not that I'm not sick. Ti je i shëndetshëm nuk do të thënë që nuk je i smur. Health is a trinity. Është një treshe. Fullness, the fullness, the status of fullness in spiritual, mental and biological level. Një status i të qenit shëndetshëm i Spiritual. plot në gjendje shpirtërore, Mental mendore and biological. dhe biologjike. So, when I'm talking with Antonio, Kur flas me Andoni and he asked me, hey, Kostas, how are you doing? dhe më pyet Kosta si je? And I said, thank God, I am okay, I'm not sick. Fal Zotit, jam mirë, nuk kam asgjë. This doesn't mean that I'm healthy. Kjo nuk do me thënë që jam i Okay? shëndetshëm. This means that I don't know that I have any disease. Kjo do me thënë që nuk e din nëse kam But një disease sëmundje. like cancer Sëmundje si kanceri, needs from 10 till 30 years till will be manifested. një sëmundje si kanceri do 10 deri në 15 vjet që të shfaqet. For a person to become obese, because obesity is a disease, Për një person që të bëhet obez, i shëndosh, it doesn't happen in one night. nuk ndodh në një natë. You don't become fat in one night because you eat too much pizza. Nuk bësh obez një natë sepse ngre pica. A good example are the politicians. I don't know in Albania, but in Greece we have a good story. Një shembull i mirë janë politikanët. I'm talking about the politicians in Greece. Politikanët në Greqi. I know that in Albania there is no corruption. Everybody, all the politicians pray to God, they are faithful to God, there is no corruption at all. But in Greece, full of corruption. E di që në Shqipëri politikanët janë të dershëm, janë të devotshëm, por në Greqi nuk ndodh kjo. I'm talking about my country, okay? Flas për vendin tim. Now, when a politician, before he gets to the politics, Kur një politikan përpara se të ngatrohet me politikën, most of the time he's like this. në shumicën e rasteve janë të dobët. And as he gets into the politics, Dhe kur he fillojnë gets fatten and fatten and fatten. dhe në mënyrë të ngadalt shtohet masa.
This is from too much stress, they say. Kjo është nga stresi i madh. It's too much. Yeah. Para. Yeah. Okay. Good. Now, I want to ask you something Dua t'ju pyes diçka, because the World Health Organization made the definition of health: sepse Organizata Botërore e Shëndetësisë bëri përkufizimin e shëndetit. fullness in mental, spiritual, and biological status. Fullness. Fullness means 100%. Shëndeti i plot, So shëndeti i plot mendor, psiqik dhe biologjik, i plot 100% flasim. okay. Now I'm asking you: Tani po ju pyes. are you 100% in fullness in spiritual status? 100%? Ndjeni 100% të shëndetshëm në gjendje shpirtërore? 100%. Are you 100% in mental level? Në fullness. shëndetin mendor, kush ndjet 100% i shëndetshëm? In biological level? Në nivelin biologjik, trupi. So all of you are sick. Do me thënë gjithë jeni sëmur. According to the definition, Sipas You are not përkufizimit, jeni të gjithë të sëmur. now, either the WHO made a small, a wrong definition, or we understand wrong the health issue. Ose është bërë një përkufizim më gabuar, ose neve kuptojmë gabim shëndetin. Here you see the cover of a very well-known magazine, Time magazine. Tu është një magazinë, Time. një revistë shkencore, Time, It's a worldwide magazine. Shumë e njohur në botë. And in the front cover, in the front page, whenever they put something in the front page means has a lot of significance. Sa herë vendosin diçka në faqen e parë në posteri, nënkuptohet që është diçka shumë e rëndësishme. Celebrating the 55 years of the 5th anniversary of the discovery of the DNA helix. 50 vjetori i zbulimit të elikës të DNA-t, të formës From DNA. Professor Watson and Professor Crick, these two scientists that they make the molecular and the chemical basis of DNA. Profesor Watson e Crick ishin ata që zbuluan You see, DNA, lëndën biologjike. Paraphrasing the Garden of Eden, they put the tree of life and the man and woman. Duke marrë nga Bibla gardin e Edemit dhe ka vendosur një burrë dhe një grua. And here you're reading solving the mysteries of DNA. Të zgjidhësh misteret e DNA-s. You all heard about DNA, okay? Lënda biologjike, You have heard the definition. për kufizimin. Are you going to school? Yeah. Okay. Have you made biology? Yeah. You know what DNA is? No. I'm pretty sure that is. Hmm? I'm not pretty sure. Okay. So do you know what DNA stands for? What means DNA? No. Acidi dezoksiribonucleic. Is a nucleic acid. It's an Nucleic. acid. Okay. And now Acid. here they write how gene science has changed our lives. Si shkenca e gjenetikës ka ndryshuar jetën tonë. And now they invest billions of dollars in research. Billions of dollars. Investojnë biliona dollar në kërkim. The first investment is in making, in war, about, machinery of war, how they invest money, where money goes, they go to how to make, guns and this and that. And the second level of how they spend money is in research. Atëherë në vend të parë në shpenzime dhe në mjetet ushtarake shpenzojnë biliona në luftë dhe në armatime dhe në vend të dytë më pas janë kërkimet shkencore. Why they put this in the front cover? Pse vendosin këtë në faqe të parë? Because today Sepse sot we do know that all diseases, they start from a gene, a single gene. Sot e dim që gjitha sëmundjet nisin nga një gjen. A gene is a part of your DNA Gjeni është pjesë e DNA-s that decodes protein. që nga e cila prodhohet proteina. Now, and all diseases Dhe gjitha sëmundjet starts from the gene. fillojnë nga gjenet. Any kind of disease, Çdo lloj any sëmundje, kind of cancer, çdo lloj kanceri, any heart problem,
Çdo problem me zemër, any joint problem, çdo problem me kaset, diabetes, diabeti, autoimmune diseases, sëmundjet autoimune, like Alzheimer, si Alzheimer, like Parkinson, Parkinson, multiple sclerosis, skleroza multiple, rheumatoid arthritis, ë, psoriasis, reumatizmi, problems with your thyroid. probleme me tiroidin. All this, or any kind of disease, Gjitha këto, gjitha even llojet. obesity, Gjithashtu dhe obesiteti, depression, depresioni, okay, starts from a gene. fillon nga një gjë. Let me show you. Po ju tregoj. We need to make it simple. Okay. Now, our body, our human body, Trupi ynë is tiled or is detailed from organs. So the body is a sum of organs. Trupi është një shumë organesh. We have the organ of the heart, Kemi of the zemrën, brain, trurin, the lungs, and so forth. Mushkritët. Kidneys. veshkat, The organs are organet, nothing more or less than planes of tissue. Organet nuk janë gjë Ke tjetër vete. veç se Kevebe. Tissue. Tissue, You inde. you have a degree in nursing. What did you do in anatomy and physiology? It's a problem in translation. A problem in translation. Okay. And when you take under microscope the tissue, Dhe kur shikon indet në mikroskop, what is tissue? Is a sum parts of cells. është një shumë qelizash. So we have cells, tissue, organ, body. Kemi Okay? qelizat, indet, organet, trupin. I'm simplifying. Po e thjeshtoj. If I put the presentation like we do in medicine, Po you ta, will fall asleep. po ta bëj prezantim si që bëjmë ne të mjekësisë, do ju zërgjumi. So we make it simple. Po e bëjmë Now, thjesht. science came with the knowledge and the technology Shkenca erdhi me teknologjinë dhe me dijen and opened the cell, dhe hapi qelizën and inside the cell found a small thing that called nucleus. dhe brenda qelizët zbuluan Nucleus. një organ të vogël quhet nukleotid. And when they opened the nucleus, Dhe kur e hapën nukleusin, they found 23 pairs of chromosomes. zbuluan 33 çifte kromozonash. If we take 23 from the father and 23 from the mother, there are 46 chromosomes in each cell. Janë 46 kromozone në çdo qelizë, 23 nga çdo prind. So if I take any cell of this good lady there, Nëse marr një qelizë nga zonja let's atje, say a part lloj of your qelizë. nail from the small feet and a part of the nail, nga Foot gishti i nail. vogël, ja, and take only one cell, dhe marr vetëm një qelizë and nga I open there, dhe hap I qelizën, will find 23 chromosomes from your mother and 23 chromosomes from do your gjej father. 23 kromozone nga babai tënd dhe 23 nga mamaja tënde. My first degree was in biology. Diploma ime e parë ishte në biologji, Then my second degree is in medicine, diploma e dytë në mjekësi and my specialty is in preventive medicine. dhe specializimi në mjekësinë preventative. Then I did a doctoral degree in molecular biology. Dhe bëra një doktoraturë në biologjinë molekulare Then I did another degree in neuroscience about dhe një tjetër diplomë në sëmundje në shkencën neurologjike. Then I did another degree in astrobiology, how the science in the universe Dhe is. një tjetër diplomë në astrobiologji në shkenca e kozmosit. Because I'm talking a lot about God, then I did a degree in theology, Po flisja shumë për Zotin dhe pasaj bëra edhe një diplomë në teologji. and my last degree is in nutrition. Dhe diploma ime fundin është në dietologji. I'm studying 30 years non-stop. Studioj 30 vjet non-stop. I'm a specialized idiot. Jam një idiot i specializuar. Yeah. But the more you know, the more idiot you become, believe me. Sa më shumë di, aq më shumë So, idiot bëhesh. Socrates, the ancient Greek philosopher, Sokrati, filozofi i lashtë has grek, said, I know one thing, I know nothing.
ka thënë unë di një gjë, nuk di asgjë. That has a profound, deep meaning. To understand that in reality you know nothing. Që ka Okay. një kuptim të thellë që nuk kupton asgjë në realitet. And normally, the more you know, Normalisht aq më shumë di, the more knowledge or wisdom you get, sa më shumë di e merr, the more humble have to become. më shumë modest duhet të bësh. But people, if they have 1 degree, Nëse se kanë një diplomë, njerëzit fillojnë dhe të, if you go to the cemetery, nëse shkon në varezat, degree or not degree, you go 2 meters under the me earth. diplomë ose pa diplomë, shkon 2 metra në dhe Okay? But people tend to forget this. njerëzit tendojnë t'i harrojnë këto, That one day they will die. që një ditë do të vdesin. You see, if the seminar outside Nëse seminari jashtë had the title, kishte titullin The Beauty of Death, Bukuria e vdekjes, not even one person will come here. nuk do vinte asnjë person here. You see, nobody wants to talk about death, Asnjëri nuk do të flasë për vdekje. but we all experience death. Po ne të gjithë e përjetojmë. Now, do you have any relative or friend that was very close to you, that you love him and he died or she died? Kishin një të afërm ose relativ që vërtet e doni dhe ndroi jetë? Have you lost someone that you love? Yes. Okay. Keni humbur dikë që e donit? Did you feel good about this or bad? Bad. Ndjeheshit mirë për këtë apo You keq? see, wherever I go to the world, Kudo që shkojnë në botë, when people go to the grave, they just cry. kur njerëzit shkojnë varezat, thjesht qajnë. They don't make, ha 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 ha, oh, he died. When the mother-in-law dies, then daughter-in-law is happy. Kur vdes vjera, pastaj ndryshon situata. Or she pretends that she's crying. Ka dashur virën parë. Ose hiqet sikur qan. She may cry like this. She cries like this, the daughter-in-law. Të qaj kështu. And deep inside of her says, thanks God she's dead. Dhe brenda vetes thot fal Zotit që është Anyway. që ka vdekur. Now we open the cell, Hapim qelizën, okay? And we find the 23 chromosomes. dhe shikojmë 23 kromozomet. Why we call it chromosome Pse e quajmë kromozom? is a Greek word, Është një fjalë means, greke means color thing, chroma, color thing. që nuk kupton ngjyrë. Because when they saw it in the microscope first time, they saw a colored thing. That's why they call it chromosome. Kur e pa në mikroskop pa Now- diçka të ngjyrosur. Because I told you that all diseases is a problem in the gene. Sepse ju thash gjitha sëmundjen janë Now- problem në gjen. And we have 23 chromosomes. 23 kromozome. Normally, chromosomes, they look like an X when you see it in Chromosome biology, looks like like an X. X. But here we have stretched it, Po këtu I kemi tërhequr and we call it chromosome 1 according to how big we see it in microscope, okay? dhe I përcaktojmë në bazë të How big? madhësisë që të gjatësisë që duket So në you see, mikroskop. chromosome 1 is the biggest, then chromosome 2, 3, you see, it gets shorter and shorter. Kromozom 1 është më I gjatë dhe më pas zvoglohen. We have Yes. 22 chromosomes, and that chromosome number 23 determines the sex, the gender. Kemi 22 kromozome dhe kromozom 28 përcakton gjinin By the way, me rastin. biology, science, Biologjia, shkenca, says that you're either male or female. biologjia, shkenca thot je mashkull ose femër. There is no homosexual gene. There is nothing like this in biology, okay? Nuk ka gjën të homoseksualitetit. I respect what a person wants to believe and to feel and to live Respektoj çfarë një person ndjen in freedom, in liberty. në But paqe science dhe në- is clear here. Po shkenca është këtu e qartë. Because I hear a lot today about, oh, you are born homosexual and this. No, you are not born. You have Dëgjojmë- male or female chromosome. Dëgjojmë shumë ditë me sot Now- që jam lindur. I'm going to show you some diseases that you all know. Do ju tregoj disa sëmundje që ju të gjithë I njihni. How many of you have heard about Alzheimer disease? Sa nga ju Alzheimer. kanë dëgjuar për Alzheimerin? Okay.
is a degenerative disease in the brain. Është një sëmundje degenerative e trurit. By the way, Alzheimer is not the disease of the old people. No. Me këtë rast, Alzheimer nuk është sëmundja e njerëzve e moshës së tretë. Today we have people with 40 years old that have signs of dementia and Alzheimer. Shikojmë pacientë të moshës 40 vjeç që kanë shenjat e Alzheimerit. Alzheimer is an autoimmune disease. Alzheimer është një sëmundje autoimune. Autoimmune disease means that your immune system, your army, is attacking itself. Autoimune nuk kupton që imuniteti i trupit sulmon. People with organin. Alzheimer, they have an acceleration of the degeneration of the brain. The brain is in accelerating form is degenerating, getting old very Njerëzit me fast. Alzheimer, në njerëz me Alzheimer truri në mënyrë progresive degradon. There is a where to start and where to finish now. Kur të fillojmë, kur të There is a mbarojmë. very well-known study in United States. Është një studim shumë i njohur në SBA. Shall I talk about this now? Do you want to hear about this? Doni të dëgjoni për këtë? It's democracy. Whatever you decide, I choose. Është demokraci. Çfarë vendosni? You see, they ask me, many friends of mine all over Greece, what you are going to vote for the elections in Greece now. What you are going to vote, and they said, I'm not voting. Shumë miq në Greqi më pyesin çfarë do votoj në Greqi. Unë them nuk do votoj. Joseph Stalin has said, Stalini në Bashkimin Sovjetik. it makes no difference who you vote and what you vote. Ka thënë nuk përcakton asgjë çfarë voton dhe Is important who counts the votes. nuk ka rëndësi kur voton, kë voton, e rëndësishme është ai që i numëron votat. This is what is very important. Kjo është e Anyway, rëndësishme. I'm going to come to Alzheimer. So, what is Alzheimer? Çfarë është Alzheimer? Why we have Alzheimer? Pse kemi Alzheimer? There are many causes, Ka shumë arsye. but the main cause is here. Po arsyeja kryesore What you see here is published in magazine Newsweek. Okay? kjo Now. është publikuar në revistën shkencore Here is Newsweek. Mr. Mouroutis, and if somewhere in my body, Këtu është zoti Mourouti dhe nëse In one në trupin e tij, në një in one qelizë, cell in my body, në një qelizë në trupin e tij, in chromosome 1, në kromozomin numër 1, here, this black thing, në këtë segment të kromozomit, this gene, ky gjen we call it PS2. e quajmë PS2, If normally, I didn't brought my genes here. nuk solle. Yeah, I need to improvise something now. I need a cable. Oh, no, I need. Let me. Okay, no. Okay. A gene has a spiral form. Gjeni It's ka like një formë this. spirale. With the only difference that is a double helix. It's not one spiral, it's double. Është When we stretch dy it, fyshe dhe kur when we stretch tërheqim, it makes a ladder. bën like një a ladder. shkallë. Okay, and in the middle there are the steps of the Dhe ladder. në qendër janë kemët e We call it shkallës. base sequence. Base sequence. Dhe quajmë The sekuenca four e base bazave. sequence: adenine, guanine, thymine, cytosine. Guanina, tiamina. If you remember from biology. Qofse ju kujtohet nga So, biologjia. Now, in my chromosome 1, Në kromozom numër this 1 is the chromosome 1, and there we have genes. All these colors are genes. gjithë okay. këto ngjyrat janë gjene. In the chromosome 1, we have about 10,000 genes. Në kromozom numër 1 ekzistojnë 10.000 gjene. The numbers that I give are approximately. It's not. Numrat janë përafërsisht. Now, if in my chromosome 1, in one cell, Qofse në kromozomin tim numër 1, this gene here, this black gene, ky gjeni këtu, normally is like this, normalisht është në këtë formë, and if the gene is doing this, dhe në qofse gjeni ndryshon the shape, the form is changed, formën, then I have Alzheimer. atëre kam Alzheimer. We call it mutation of the gene. E Mutation. quajmë mutacion të gjenit. That's a mutation. Ky është I mutacion. repeat myself. Po e përsëris. Now, if you have any questions, please stop and ask me if you don't understand anything. Në qofse keni pyetje mund të më ndaloni dhe të më pyesni, nëse nuk Okay. kuptoni diçka.
when I first went to Germany Kur për herë të parë shkova në Gjermani to study and to work, të studioj dhe të punoj, I didn't know any German. nuk dija gjermanisht. They told me the Germans are friendly. Më thonin që gjermanët janë If you smile and you do this, në you're qoftë se okay. qesh dhe dukshuje në rregull. So I've been to go for a work, for an audition for work, Duhet të shkoja për një vend pune të bëja audicion and the German was asking me, dhe gjermani po më pyeste and I was doing this. dhe unë tunja kokën dhe qeshja. He was asking me in German, are you laughing at me? And I was doing. Ai po më pyeste në gjermani nëse qesh me mua dhe unë po lëvizja Then kokën. there was a Greek guy, he knew German and said to me, do you understand? Dhe ishte një grek ngjitur dhe më pyeti nëse kuptoja. I said, no. Thash jo. Why are you smiling and doing this? Se qesh dhe tund kokën. If you don't understand, just ask. Nëse nuk kupton, thjesht pyet. So the same with you. E njëjta Now, vlen për ju. If the gene is mutated, Nëse gjeni ka ndodhur mutacion në I gjeni, have Alzheimer. kam Alzheimer. So what is Alzheimer? Çfarë është Alzheimer? Why a man or a woman has an Alzheimer? Pse një burrë dhe një grua ka Alzheimer? Because in one cell, in the chromosome 1, this gene is changed. Sepse në një qelizë në kromozom numër 1 në këtë gjen ka ndodhur një ndryshim. Now, go to you. Yes? Please, what is or the reason that the chromosome Good question. change the shape? They say. Pyetje It me took me vend. 30 years to know this. Më mori 30 vjet ta kuptoj Now, këtë. you want to know it in 5 minutes. Ti do ta mësosh atë në 5 minuta. And it's free of charge, no money at all. Dhe është falas. That's not fair. Nuk është e drejtë. There is no justice in this world. Nuk ekziston But drejtësia. that's a great question. Bot. I'm going to come to this. You see, Do kthehem kësaj. in medicine, Në mjekësi, first we learn pathology. në fillim mësojmë patologjinë. Before pathology, we learn anatomy and physiology. Përpara patologjisë mësojmë anatominë dhe fiziologjinë. We need first to know how it functions properly, and then we learn how it functions in a wrong way. Duhet të Pathology. mësojmë si funksionojnë organet normalisht dhe më vonë si ku shfaqen problemi. Now, this is changed, I have Alzheimer. Man or woman, 40 years, 60, 80 years old, if the gene is changed, I have Alzheimer. Qofse gjeni ka ndryshuar 40-60 vjeç, burrë ose grua kam Alzheimer. Now, in the same chromosome now, Në të njëjtin kromozom, in the same cell, në të njëjtin qelizë, if this gene, HPC1, qofse ky gjen is changed the form, ndryshon formë, if I'm a man, I have a prostate cancer. në qofse jam burrë kam kancer të prostatës. So, what is prostate cancer? Çfarë është kanceri i This prostatës? gene in the chromosome 1 is mutated. Ky gjen në kromozom 1 është Now, ka ndodhur mutacion. Imagine to go to your doctor Imagjino të shkosh në doktori, and you go like this. Hey, doctor, you know what? doktor Alzheimer is because chromosome 1 PS2 gene is mutated. shkon në doktori dhe i thua që në qelizë 1 gjeni atje ka ndryshuar. Probably the doctor will look like this to you. Eh? Doktori Where do you know do that? shikoj çuditshëm. Oh, I've been to a seminar in a hotel and I got to know. Isha në një seminar dhe mësova. If now I go in the same cell, Në qoftë se shkoj në të njëjtën, jemi në të njëjtën qelizë. somewhere in my body, Diku në trupin tim, një and qelizë. this gene is changed, Dhe ky gjen S I have this CSLC1. SCLC1 I have lung cancer. kam kancer në mushkëri. And I can go with all the diseases. Chromosome 7, diabetes. Dhe kështu mund të përshkruajmë tërë sëmundjet. Chromosome 9, malignant melanoma is cancer of the skin Kanceri cancer. i lëkurës në kromozomin 9. Diabetes type 1, autoimmune diabetes. And Diabeti, no. diabeti i tipit 1 autoimmune në kromozomin We 6. can go all diseases, all Mund të diseases. shkojmë të gjitha sëmundjet. In the book of pathology in medicine, we have 42,000 diseases. Në librin e patologjisë kemi 14.200 sëmundje. All diseases is a problem here. 42,000, Diseases. 42.000. Now, she asked the $1 million question. Bëri pyetjen për $1 milion. Why this is happening? Pse ndodhi kjo mutacion? Because I was not born
with this gene. Nuk isha lindur. me We këtë call gjeni. it is epigenetically happen. It Epi- happens during my life. Ndodhi gjatë jetës time, epigenetika. Why this gene that, how old are you? Sa vjeç ish? 12, okay. What's your name? Eh? Amy. Amy. Oh, Amy. Amy, that's the nickname of my daughter. She's 24. You like Amy Whitehouse? I haven't seen this. You don't know Amy Whitehouse? No. Nuk e He's, njeh. he's a very well-known singer. Singer. She commits Është këngëtar. yeah. She commits suicide. Anyway, Bëri vetë don't know vrasje. her. Don't know her. Amy. Are you looking at cartoons? Do you like cartoons? Yeah. Shikon kuklla. Yeah. What's your favorite? Cila është e preferuara? What do you want me to say? Like, what's the type of them? Like Yeah. comedies? Comedies. Do you know Naruto? Yeah. You are like my daughter. I don't know that. Nuk e di. What? Anime. Yeah. You like animes? Yeah. Yes, it's fine. Oh, no, yes. Yeah, okay. You see, there is no difference. Albania, Greece. Nuk ka asnjë American- diferencë, ëh. Gjitha kombet. Naruto is number one. Good. Naruto Now, është numri 1. okay. Now, why this happened? Pse ndodhi kjo? When Amy was born, Kur Emi u lind, all her genes, all her cells, her chromosomes are normal and physically active. kur Emi u lind, të gjitha gjenet dhe qelizat ishin Now, normale. I'm taking the girl as an example, Po okay? marrim vajzën si shembull. Now Amy is 22 years old Tani Emi është 22 vjeç and she develops diabetes dhe shfaqet diabeti. or a spot in the skin and malignant melanoma or Ose any kind of the melanoma në disease. lëkurë, ose Why? çdo lloj Because, sëmundje në- because somewhere Pse? Sepse diku something happened diçka ndodhi and the form of the gene, The form- normally the gene was like this, dhe forma e gjenit became like this. ndryshoi. Okay, that we call it disease. Këtë e quajmë sëmundje. Now, who made this? Who? Kush e bëri Now, këtë? here, this is the gene of Amy, okay? Who's Dhe doing this? gjenet e Emit. Kush e bëri këtë? Now, literally speaking, who's doing this now? Yeah. Food, I think. No, here. këtë No, moment, no, kush no. po e- There, po e the lëviz? present moment. Kush po e lëviz? This is the gene. Who's doing this now? I'm doing this. Unë po e bëj. Is this happening on its own? From its own? Ndodh vet? No. Jo. Someone or something is pushing, Dikush ose is pressing a force diçka vepron to change the gene. të ndryshojë gjenin. Mutation doesn't happen on its own just like this. Mutacioni nuk ndodh thjesht By nga incident. vetja. A Aksidentalisht. force has to be, Një forcë duhet të ushtrohet. okay? Yes. Për të pikën këtu, do me thënë, këtë thotë që një fort dhe ta ushtrohet. Do me thënë, s'ka të baj që ti e ke të transhuar nga prindrit edhe të vinë dhe ty, apo duhet me patjetër të ushtrohen? Pra të bëj trashëgimia, apo thjesht If the genes is the force that's forcing to mutate, or it has to do with the genes from which I get from my Inherit. parents? No. Yeah. If you're asking me if it's a heredity? Heredity. No. Nuk është trashëgimia. You see, you go to your doctor, Shkon në doktorit tënd and if he detects a breast tumor, dhe zbulon një tumor në gjoks, the doctor asks, is anybody in the family had breast cancer? The Your pyet me- mother, your grandmother? dhe pyet nëse një në familje, burri, një mamaja ose gjyshja kishin kancer. se e ke baba, mama, They ask. Yeah, they asked them. Why? Pse? The doctor thinks, he tries to spot, to detect if there is heredical. It comes from the parents. Doktori mundohet të zbulojnë nëse ka të bëjë me Now, trashëgimin. from all diseases, Ka gjitha sëmundjet, 42,000 diseases, 42.000 sëmundje, heredity trashëgimia is 5%. është 5%. Now, why the doctors ask if a mother or grandmother
or if it's lung cancer, if my father or my grandfather had the disease. Tani pse pyet doktorin nëse të afërmit, Well, I told you that, let's say, me, you, everyone, ju thash që ne half of my genes are from my mother, gjysma e gjeneve janë nga mamaja, half of my genes from my father. gjysma janë nga babai. And if you remember or you Google about biology, you see the Mendel, Nëse e mbani mend ose keni googluar how heredity comes. trashëgimia Now. e Mendelit. Now, I have taken genes from my father. Ka marrë gjenet nga babai. Let's say my father was a smoker, Babai im ishte konsumator I duanit and because of smoking, dhe për arsye të duanpirjes, cigarette cigareve, has 5,000 chemical substances, 5,000. cigare ka 5000 substanca kimike, 400 carcinogens. 400 karcinogjene. Do you know what's a carcinogen? A e dini çfarë është karcinogjene? Is a force that makes your gene like this. Është një forcë që muton gjenin. Is something that is inducing, is promoting Është cancer. diçka që promovon kancerin. But today here I want to see around here with Antonio and Sot my friend here. Doja të shkoja me Antonio dhe mikun I im. see almost all young people, Shikoj njerëzit e ri që and konsumojnë. especially women. Dhe në veçanërisht gratë. You see, before 30 and 40 years old, lung cancer to women was 0. Para 30-40 vjeçë kanceri në mushki për gratë ishte 0. Now women has the same lung cancer like men. Përqindja e kancerit në grave është e njëjta si me Why? burrat. Pse? Oh, because of my father. No, because I have inherited from my father this mutated gene, okay? Jo I për may arsye. inherited this. Jo për arsye të prindërve. But now listen, that's very important. Po tani dëgjon, është e rëndësishme. The gene, even if it's mutated, Gjeni akoma dhe nëse është I will not mutuar, be expressed, nuk do shfaqet, will not be activated nuk do aktivizohet to promote cancer që të promovoj kancerin or any disease ose ndonjë nga sëmundjet, if the gene will not find the right environment. në qoftë se gjeni nuk do gjej ambientin e duhur. Umgebung. The right. What means this? Çfarë nuk kupton kjo? If I inherited bad genes from my mother and Nëse father, kam trashëguar gjenet të këqija nga prindrit, to be fat, Të jemi to have shëndosh, diabetes, to have të kem cancer, diabet, të kem to kancer, die from heart attack, të vdes okay? nga infarkti i To zemrës, have arthritis. të kem artrozën. All these bad genes may be like this, Të gjitha këto gjene këqija mund të jenë but it will be deactivated po do jenë të deaktivuara or activated ose të aktivohen according to your daily lifestyle choices. në raport me zgjidhjet që bën në stilin e jetës të përditshme. That's why it's very important the lifestyle. Për këtë është e rëndësishme stili i jetesës. And nutrition, yes, plays a role. Exercise, drinking Ushtrimi, water. You see, ushqyerja, 70% of our body is water. 70% e trupit është ujë. 90% is water in the brain. 90% në tru është So, ujë. now, Amy, 90% of your brain is water. Tell me what your brain needs. 90% e trurit është ujë. Çfarë I nevojit e trurit? If 90% is water, Në what qoftë- your brain says, Amy, please, give me Emi, what? Ma jep, ma jep. Water. No, Ujë, coffee, kofi, kafe, fredduccino, Fredo, mocha, espresso, with cigarette, please. me cigare. Are like there any possibilities that genes can change like at my age or any younger age? Ai, She's not far away from the kingdom of God. She's very wise. Shafër mbretërisë. You mean to change for good or bad? For good or bad? For bad. Yes, at any age. A ekziston mundësia në këtë moshë të ndryshojnë gjinë? Today, in molecular biology, Në biologjinë molekulare sot, we are talking about the plasticity, the genome plasticity. po flasim për plasticitetin. Plasticity means that very flexible Është shumë fleksible. and not daily choices, from moment to moment your choices. Dhe jo zgjedhje ditore, por nga momenti në moment zgjedhje. Please, it's free. It costs only $10,000. So, any disease, Çdo sëmundje
will be manifested in your life do shfaqet në jetën tuaj if your lifestyle, daily lifestyle, nëse is stili promoting i jetesës përditshëm promovon or your inherited genes to be activated, gjenet e trashëguara të aktivohen or through your choices mutated, the force will come and change, mutate the gene. ose forca You have to look at them to talk, so they can hear you, not me. I try to Yeah. focus on you. No, I will be then, you're gonna translate, and I will be back here, and I'll say, so, that's why, Kjo është arsyeja when I was studying biology kur studioja biologji in 1992 në 92-shin in Germany, në Gjermani and I saw this, dhe e pash këtë and then later with my medical studies, dhe më vonë me studimet mjekësore it came to my mind, erdhi në mendjen time. hey, that's very simple. Kjo Healing is so simple. kurimi është kaq i thjeshtë. To get sick is very difficult. Të sëmuresh është shumë më e vështirë. Let me give you an example. Po jap një shembull. If I take your hand, give me your hand here like this, and Just I a scratch mark it on like this Dhe e kruaj në këtë for mënyrë 1 minute, për 1 minutë, what will happen? çfarë do ndodh? It will get blood, Do skuqet, I have a wound, do bëhet plagë. and if I leave it, Në qoftë e le, in less than 5 days, it will be në më pak se healed, pas right? vit do shërohet. Now, if I come every day here Në to qoftë se Amy, vi çdo ditë këtu në and Emi. for 1 minute, Dhe I për do 1 this minutë for 6 months, e bëj këtë për 6 do you know muaj. what will happen? A din çfarë do ndodh? Cancer. Kancer. What is cancer? Çfarë është kanceri? Is a wound that cannot be healed. We Është një don't wound. even time to rest to heal. Është një plagë që nuk shërohet, nuk japim kohë që të shërohet. What are like the symptoms of genes, and how do you know that your gene has changed? Where do I know? Yeah. I don't know. I know when I go to the doctor and he makes the diagnosis that I'm sick. Then I know. Then might be too late. Gjenet nuk mund t'i kuptosh vetëm kur bëhet diagnoza e doktorit. That's Pastaj why, është e Amy, qartë. in the beginning, we said that Në fillim tham, health is not that if you are sick or not sick. e, Okay? ti je shëndetshëm nuk ka të bëjë me Health, je if you are sick or not sick. je sëmur ose jo. Health is if you are fully in your mental, spiritual, and biological level, 100% Shëndeti top. nuk kupton shëndetin e plot No, mendor, that's psikik dhe biologjik. That's health. 100%. So, today, that's the topic of our lectures. Kjo This është Friday? tema e leksionit. Medicine can talk about healing all diseases. Mjekësia mund të flasë për shërimin e të gjitha sëmundjeve. But don't go from here to your doctor and say, hey, somebody told me all diseases can be healed. The Mos doctor shkoni will dhe laugh. thoni doktorëve që të gjithë sëmundjet shërohen, se doktori do qesh. You see, I'm going to show you a picture. Po të tregoj një Because one pikturë. picture is like 1,000 words. Një pikturë vjen më shumë se 1000 fjalë. I'm not against good medicine, Nuk jam kundër mjekësisë, and we need Të good nevojshme. medicine. We need good medicine, e kemi të nevojshme mjekësinë e especially dur, emergency medicine, në veçanëri mjekësinë në urgjenca. because there are doctors that can really save lives. Sepse atë janë doktorë që shpëtojnë Okay. jetë. If you break your leg, you Qofse go to the fren emergency. shkon në emergjenca. Now, what do we have here? Çfarë kemi këtu? Here we have the tap water is running. Çezma, Here has been stopped, lavamani është bllokuar blocked, and the water is flowing down to the. dhe uji bie në dysheme. Now the doctor and the nurse, they are taking the whiplash. Doktori dhe How you call it infermiera in Albanian? This marrin is fugaristra. And what they are doing, they are mopping, right? dhe Lëviz doktori me filmin, pastrusja dhe. dhe
The cleaning lady make that, not the Yeah. doctors. Yeah, that's a symbolic picture. Është simbolike. Now, here is blocked, the water is overflowing, and they are mopping the water. Dhe lavamani është bllokuar, uji bie dysheme dhe po thanë dysheme. Are the two of them going to get dry, the ceiling? A do arrin ta thanë dyshemen? Yes. And if there are 4 people, more mopping, they're going to get it dry. Në qoftë se janë 4 veta do e bëjnë më shpejt. The question is something else, the question. Pyetja është diku tjetër. Is going again to the floor to get wet and be full of water? Do bëhet prap dyshemeja e lagun? Yes. Why? Pse? Because the water is running Sepse uji and this rrihet is blocked. dhe lavamani është bllokuar. So, medicine, in your case, Mjekësia, no matter what disease you have, the best thing that can do pavarësisht të mundjes, gjëja më e mirë që mund të bëj is to treat the symptom. të trajtoj simptomat. Let's say I have diabetes Le të themi kam and I take the diabetin medication. dhe marr medikamentin, My blood sugar goes down. niveli i sheqerit në gjak ulet, I have hypertension. kam tension të lartë, I take medication. marr medikamentin, Blood pressure goes down. tensioni ulet. I'm treating the symptom, Trajtoj simptom, not the cause. jo kauzën, jo shkakun. Okay? The best medicine either here, in Tirana, in Athens, in United States, in Germany, can do this to your Mjekësia disease. më e mirë në Tiranë, në Gjermani, në SBA mund të bëj vetëm këtë. Medicine cannot heal. Mjekësia nuk mund të kurojë. Now, go to your doctor Shkon në doktorin tuaj and say this to him. dhe thojni, Let's say you are diabetic le të themi ke diabet and tell him, dhe thojni, you know what, doctor? a di doktor, A friend of mine from United States, një shoku im nga Amerika, professor doctor of medicine, profesor doktor i mjekësisë, a specialist in diabetes, specialist në diabetin, with 2,000 papers published in scientific 2000 magazine, faqe të publikuara në revista shkencore, has said to me më tha, that the cause of my diabetes shkaku i diabetit tim is in my pancreas, është në pankreas, chromosome 1, kromozom numër 1, the gene CLC1 has been mutated. gjeni si CLC atje ka ndodhur një mutacion. Your doctor doesn't know this, Doktori nuk e di këtë, but because he hears all the credentials from the other colleague, por kur e dëgjon, he will say, yes, yes, that's true, yes, yes. Oh, the colleague is Do right, thot, yeah. kjo është e vërtet, po. Then you ask him, Pastaj e pyet, can you fix my gene? mund të ma riparosh gjenin? Then the doctor, if you are from the 3rd floor, if you're in his practice is in the 3rd floor, Në qoftë se klinika është në katën e tretë, he will open the window do hap dritaren. Dhe do and he të will jep throw you dritaren. out. Because he will say, no, we cannot fix the gene. Dhe do thotë jo, nuk mund ta. That's why Comparon I'm gene. give you insulin or medication. Për këtë arsye po jap medikament. He's mopping the floor. Po fshin dyshemen. It's necessary. Është e nevojshme, Because if you don't take the medication, sepse nëse nuk merr medikament, blood sugar will go high, niveli i sheqerit do rritet, diabetic coma, you'll die. koma e diabetit. You see, do vdes. medications are important, Medikamentet janë të rëndësishme, but it's not healing. por nuk është kurim. Okay, that's the difference. Ky është ndryshimi. Now, she asked me why, and now I'm asking you back. Më pyeti pse dhe un po ju pyes përsëri mbrapsh. Can, like Amy asked, Mund ashtu si jemi can pyeti, this bad gene mundet ky gjeni keq that has been activated now që është aktivizuar, can be changed and become again good gene? mund të ndryshojë dhe të bëhet prap një gjen Yes or no? i shëndetshëm. What do you believe? Çfarë besoni? I believe yes. You believe? Yes. Okay. Mendon që mund Anybody të else? ndodh? No, you don't believe it. Okay. You don't believe it. So we have only one believer. Një besues. So all the others are atheists. Gjithë tjerët janë ateistë. Only one faithful. It's possible like diabetes because like if you take the medicines, there's no, and like if you stop taking them, there's like no way that the diabetes like
Yeah, but are going to go, you know, they're like in your blood. no, it's in your genes, it's not in your blood. Problemi që ndronë në gjenet is, jo në gjaku. can this be changed? A mund You të said most of ndryshojë? you know. Okay, let me show you. You Po ju said you tregoj. believe this. Good. You know what's the difference between a believer and a scientist? A di cili është ndryshimi midis një besuesi dhe një shkencëtari? A believer believes. Besimtari beson, A scientist knows shkencëtari di, because he's made the research sepse ka bërë kërkim and can prove this. dhe mund ta vërtetoj këtë. Let me show you the paper. Good. So. If you don't play in your home base, you get another thing coming. Crisp technology. A scientist, when he's very well based and is qualified, he publishes in some scientific magazines. If you publish a paper, you have some credentials. You are Kur një recognized. shkencëtar publikon në revista shkencore, ka kredenciale, është In, i sci- kualifikuar. in science, Në shkencë, in the majority of the field of different aspects of science, there are two magazines, two very well-known magazines. në fushat e shkencës janë dy revista shkencore të njohura. The one is called Science, the magazine is called Science Njëra quhet Science in United States, nga SBA and the other is Nature. dhe tjetra quhet Now, Nature, when a scientist Natura. is publishing a paper in this Kur magazine, një shkencëtar publikon një artikull në këto revista, the scientist is top class. është i klasës së parë. Now, for you that you know English, Për ju që kuptoni anglisht, read with me. lexoni me mua. DNA replication and repair. Do you know, The- Amy, what this means? It DNA means replikohet dhe riparohet. this is what you didn't believe. Now ajo I'm që- showing to you. Që nuk besove dhe që po ta tregoj. What the paper says is that Çfarë- your gene is like this in any disease, Që gjeni është i motuar në çdo lloj sëmundje and this gene can be repaired back to normal. dhe ky gjen mund të kthehet në gjendjen e mëparshme. Ky This is gjen. what the paper says. Këtë thot Published artikulli. in Nature. So I don't say publikuar that në Nature. Dr. Mouroutis came here and he said this. Mos thuaj që Dr.Mouroutis You may këtë. bring your medical doctors tomorrow here and we can show this to them. No problem. Mund sillim And- doktorë dhe t'ju tregojmë. These are not good news, are great news. Kjo nuk është lajme të mira, janë lajme të You see? shkëlqyera. I'm going to show you how it happens. Do you want to see how it happens? Po tregoj si ndodh. You like the unbeliever Thomas that he said, I want to put the finger in the wounds of Jesus to believe that he's been resurrected. Mos besuesi Tomas donte të vinte gishti në plaga e Jezusit që të besonte. It's a little bit complicated. I'm going to magnify and explain this to you. No. Është pak e komplikuar, por do ta shpjegoj. Okay. Amy, are you watching? Emi, This is your gene. ky është gjeri të. Here has been mutated, DNA damage. Do you see the Tu damage? ka ndodhur një dëm. Because you start smoking, Se you fillove start të drinking. konsumosh You went to the club tonight and starting ramba jamba and alkool, trap duan, and të rap vesh në and klub, whatsoever. So you stay awake. ndonjë zgjuar, You have emotional stress. We're going to talk Kes- about this on Sunday. ke stres Because your emocional. gene can be mutated from stress, sadness, depression, and your feelings. Your feelings can affect your Gjeni genes. mund të ndodh mutacion nga stresi. So, you finished?
Too fast, you go too fast. I go too fast, that's my slow. Gjeni mund të mund të Your ndodhë mutacion nga gene may be stresi, mutated from emotional nga emocionet, stress, stresi from the way you feel. dhe se si ndjesh. It's not psychological anymore. Nuk është psikologjike. It changed the genes. Ndryshon gjeni. So here, Amy, there is a damage. Këtu ka ndodhur një dëm. So that was a good gene, Ky ishte një gjen now becomes bad gene bëhet një gjen i keq. because of your lifestyle, Amy. Për shkak të stilit të jetës. Stop smoking and drinking. Would it be like, would you go back to normal? We'll come to that. Do kthehemi na. Now, here is the process how this change happens. Kush procesi si ndodh ky ndryshim? You cannot see it, but if you come closer, here in the blue says damage recognition protein. So a protein is coming, Një proteinë vjen që is recognizing where the damage has been taken, has been Po- made, where the damage is, po e zbulon ku demi është bërë, because in my body, sepse në trupin tim, in your body, në trupin tënd, you have 400 trillion cells. ke 400 trilion qeliza. Nobody knows where the damage can be happening. Nobody, no one. Asnjëri nuk e di ku dëmi ka ndodhur. No human being. Asnjë njeri. Okay? So I don't know where the damage has been taken. Nuk e di ku dëmi Place. ka ndodhur. But a recognition protein with the blue color is here. Një qelizë që e njeh dëmin. Where this protein came. Nga erdhi From. kjo protein? Who sent that protein to recognize the damage? Kush e dërgoi atë proteinë që të njohë ku ka ndodhur dëmi? It didn't come on itself. Nuk erdhi vetë. So the protein was not like this hidden. And they Proteina said, okay, hurrah, I'm here, I come. ishte e fshehur dhe I found the shfaq damage. dhe zbuloi dëmin. Someone or something sent the protein Dikush to the damaged place. ose diçka e dërgoi proteinën në vendin ku ndodhi dëmi. Do you know what is the fight in the top class science today? A dini cili është çështja e debatit midis shkencëtarëve top? Who or what is activating or deactivating the genes to be healthy or to be sick? Who is doing this? Which force is doing this? Kush ose çfarë aktivon ose deaktivon gjenet që të jenë të shëndetshme ose të Give këqija? me 5 minutes. Më duhen Now. 5 minuta. It comes here, recognize the damage that Amy has Vjen këtu done, dhe zbulon dëmin që është bërë në gjen. then here your DNA is like a zipper, like a zip fastener, you know, Është si zinxhiri with two kind of teeth. me dy dhëmbë që kapen. So let's njëri say pas tjetrit. here is the damage and here is the damage, okay? Le të themi dëmi është këtu dhe aty. This blue color protein is coming and recognize where the damage is. Kjo qeliza blu vjen dhe zbulon ku është bërë dëmi. Then takes away takes away this false Dhe merr metal clips. dhe largon këtë pjesë të metalit që është dëmtuar. Brings new one in the zip Sjell- fastener. Sjell dhëm të reja në zinxhiri. Can you read English? Mund Come të here lexosh? close. I want you to read loud what is writing here, the science this. Do ta lexojmë. Can you Zë read të this? lartë. The gene The genes in restored to To- its original condition. What this means, Amy? The gene is restored to its original condition. Tell me what you understand about this. Amy, you're gonna graduate medical school today. Genet restored young. What you see here? The gene is like this or like this now. No, it's not like with damage. It's The damage has been recovered. fully. Yeah. That means here I have the damage, I'm diabetic, right? Kisha dëmin, isha diabetik. Now I am a diabetic. No, you Tani don't. nuk jam You më see? diabetik. Here I have cancer. Here I have cancer. No, you don't have cancer. Ti e kisha You see, kancer, give me 5. Okay, now we solve it. Pra gjeni është kthyer në gjendjen e tij të mëparshme. Now, this is from top class scientists with Nobel Prize.
Nobel Prize. Kjo është nga shkencëtarë të nivelit nobelist. And science is not you believe, I don't believe, it's proven. Shkenca nuk është unë besoj, unë nuk besoj, duhet provuar. You believe it or not, E it's besona proven. apo jo, është vërtetuar. That means Kjo nuk kupton? no matter what disease you may have, Pavarësisht sëmundjes që mund të kesh, no matter how advanced might be the disease, pavarësisht sa avancuar është sëmundja, like cancer end stadium, si kanceri dhe can be totally restored and mund të recovered. kthehet në gjendjen e mpashme, të rekuperohet. That's why I have never practiced medicine. Për këtë arsye nuk e kam praktikuar asnjëherë I don't have mjekësinë, an office. nuk kam një zyrë, I never work in a hospital. nuk punova në spital. That's why in Greece, some people they call me charlatan and Për this këtë and that, and they arsye, fight me. Shumë në Greqi më përkufizojnë si sharlatan. There have been 2 attempts to take my life away Ka pasur 2 raste ku janë përpjekur të më vrasin, because when you say to sick people, Amy, sepse kur I thua njerëzve të that can sëmurë be healed, që mund të bëhen mirë, do you know what you do to the system? e kupton çfarë I bën sistemit, You're shaking the foundation of the system. tund themelet e sistemit. And the system is not based to promote health for you. Dhe sistemi nuk është I bazuar në promocionin e shëndetit, The system is made to promote how long you're gonna get sick, so they can take money out of you. sistemi Is promoting promovon that you stay sick. që të qëndrosh I sëmurë. If you are dead, Nëse je they I vdekur, they don't win from you. nuk fitojnë asgjë nga ty. If you are healthy, they Nëse- still don't make money out of you. Nëse je shëndetshëm, dhe atëherë nuk fitojnë gjë nga But ty. when you're diabetic, Po kur je diabetik, every month you go to the doctor, çdo muaj shkon në doktori, you go to the pharmacy, merr recetën në farmaci, pharma industry makes drugs, industria farmaceutike, money makes the world go round. paraja bën botën të rrotullohet. So when you come and you break the system Kur vjen dhe godet sistemin and you give hope, dhe jep shpresë, the monster doesn't like this. monstra nuk e pëlqen këtë. I'm gonna eat you up. Do të atë gjallë. So, but my business is not to make money. Biznesi im nuk është të bëj lek, It's to help people to get healthy. është të ndihmoj njerëzit të bëhen të shëndetshëm. So, all this process Gjithë ky proces is taking place in molecular level. ndodh në nivel molekular, You don't even know it. nuk e merrni Do you know that every 24 hours, every day, çdo 24 orë, çdo ditë, your cells have mechanisms to repair the damage that you do? qelizat kanë mekanizma të riparojnë dëmet që ne bëjmë, If you just do something very important, nëse bën diçka shumë të rëndësishme, just sleep. të flesh. From 10 o'clock till 6 o'clock in the morning, we call it Nga- circadian rhythm. Circadian is a Latin word. Nga ora 10 deri në 6 të mëngjesit. Because Cikli when you cirkadian. when you rest at night, Sepse kur pushon natën, the mechanisms are fully charged. Your mechanism mekanizmi to repair. To repair. Mekanizmi, But the wonder, the miracle here mrekullia këtu, is that you have these mechanisms in every cell in your body. ju e keni këtë mekanizëm në çdo qelizë të trupit. You believe it or not. E beson apo jo? You are Christian or Muslim, Je I krishter apo musliman, Buddhist or atheist, budist dhe ateist, communist or fascist, komunist ose fashist, stupid or clever. I zgjuar ose budalla. 8 billion people, they have the mechanism already pre-wired in the cells to restore the damage. 8 bilion njerëz e kanë mekanizmin të shkruar në qelizë për të Who rregulluar put dëm. the mechanism inside your cells? Kush e vuri mekanizmin në qelizat? Now, science has two answers, only two. Shkenca ka 2 përgjigje. If you are atheist, Nëse ateist, Darwinian, evolution, darwinist, then you say the power of natural selection. forca selektive e natyrës, Do you know the second option? a What's dini the second option? përgjigjen e dytë? Creator God. Krijuesi, Zoti. There is no Switzerland. There is no neutrality Nuk here. ka Zvicër, nuk ka vend neutral.
And after 30 years of science, Dhe pas 30 viteve shkencë, still I'm studying. vazhdoj dhe studioj. I consider myself as a student, E konsideroj veten time si and student. I'm gonna die like this. Dhe do vdes kështu. I have come to see that there is the power of a creator God that has made all this. It's not happened by incident or just a stroke of luck. No, no. There is a plan, a master plan. Ekziston një plan, një master plan. So when I was in the laboratory, Kur isha në laborator and first time I look under a microscope, dhe në mikroskop shikoj a cell, një qelizë 250,000 times magnification. 250.000 herë zmadhuar. I said, wow, Thash, wow. that has a plan. Këtu ekziston një plan. I want to know not the plan, but the planner. Nuk dua të mësoj planin, po krijuesin e planit. You see, this is a laptop, okay? A computer. E shkoj një kompjuter. It's one thing to know here in Kortcka, in this city, a mechanic that can repair the computer, Është një gjë të njohësh këtu dikë që mund ta riparojë kompjuterin and another thing to meet Bill Gates dhe diçka tjetër të takosh Bill Gates that created që Microsoft. e krijoi Microsoft. You see, if you meet the creator of Microsoft, you are more intelligent than to meet a mechanic in Albania that repairs Të a computer. të takosh Is that right? krijuesin. So my job is to show the creator of not of Microsoft, of your DNA. Puna ime është të zbuloj krijuesin e qelizave të And DNA-s. just to give you a small idea how complex that is, T'ju jap really- një ide really sa complex. komplekse është ajo. just to take a small glimpse, if I have it here in this computer. Yeah. I don't know how. Do you know what's this? A dini ç'është kjo? Is a small fraction Është një fraksion I vogël till today deri sot the mechanism inside your cells, mekanizmat brenda në what qelizë. a single cell is doing in your body in 24 hours. Çfarë Come ndodh here brenda close and you will not read. It's really complicated. çfarë ndodh brenda një qelizë brenda 24 Now, orëve. Every 24 hours, Çdo 24 orë a single cell in your body një qelizë vetme në trup can make 6 million biochemical reactions. brenda një qelizë 6 million. ndodhin 6 milion reaksione kimike. So it's not that so simple. Nuk and është that- kaq e thjeshtë. Now, this book is New York Times bestseller. Ky libri është bestseller në New York Times. The author, Professor Autori- Dr. Collins, Profesor Dr. Collins is a Nobelist. është një nobelist. To receive a Nobel Prize means Që you të are top. fitosh një titull Nobel, duhet të jesh top class. The next degree is you become God. Okay? Titulli tjetër është Zot. And who is this well-known scientist? Kush është ky shkencëtar I njohur? Have you ever heard about the Human Genome Project? A keni dëgjuar Human për Genome Project? projektin e gjeneve No. njerëzore? Because scientists knew that all disease come because of a gene mutation, Sepse shkencëtarët dinin që sëmundjet vijnë nga mutacionet e gjeneve. before 20 years ago, Përpara 20 viteve they start searching the DNA filluan të studionin DNA because they thought, sepse thanë, if we find nëse zbulojmë which gene cili gjen promotes which disease, promovon kë sëmundje, if we can heal the gene, we can heal the disease. mund të shërojmë gjenin, do shërojmë dhe sëmundjen. So, for almost 15 years, Për afërsisht 50 vjet, 2,000 laboratories all around the world 2000 labore në gjithë botën with the Ministry of Health of United States me Ministrinë e Shëndetësisë të SBA-ve and a private company called Celera, dhe një kompani private e quajtur Celera, they were working to decode the DNA. po mundoshin të dekodojnë DNA. This scientist was the director of this project. Ky shkencëtar ishte drejtori I këtij projekti. It's number one. Ishte After pari. they did this, they completed. Pasi mbaruan këtë, At that time, President of United States was Bill Clinton. atë kohë presidenti SBA-s ishte Bill Clinton. Professor Collins stood
next to President Clinton in White House. Profesor Collins qëndroi i ngjitur me presidentin. And in the press conference all around the world, he said, Dhe në një konferencë që ishte për tërë botën, ai tha, we open the book of life. hapëm librin e jetës, Because DNA is a book of life. sepse DNA është libri i jetës. After this, he wrote this book. Pas këtij kërkimi, ai shkroi këtë libër. New York Times bestseller. Ishte bestseller në New York Times. Read with me the title of his book. Lexoni me mua The titullin, Language of God. Gjua e Zotit. A scientist Një shkencëtar presents evidence for belief. prezanton evidencë për të besuar. So, evidence, proof, so that you can believe. Evidenca It's not important to believe. nuk është e rëndësishme të besosh, evidenca provon që të besosh. If you want to believe something, you Në have to qoftë have proof. Do të besosh diçka, duhet ta vërtetosh. And he writes in his book. You can read it if you know good English. You Mund can ta buy it and lexoni read librin it. nëse dini Okay. anglisht. So, I'm closing with one picture. Then if you have some questions, it's okay for me. Po mbyll dhe me një pikturë dhe më pas nëse keni pyetje mund t'i drejtoni. The picture I'm going to show to you is not a religious picture. Figura që po ju tregoj nuk është një It's from the Scientific figurë American. fetare, është Scientific American, a very well-known magazine. është nga një revistë shkencëtore Scientific American, shumë e njohur. Front cover. Faqja e parë. Now, do you see the picture? Shikoni pikturën, Here is the DNA, këtu është DNA-ja and he hears two voices. dhe këtu janë dy zëra. Do you I know what dëgjon dy scientists zëra. are saying? A dini që thonë shkencëtarët? Depending what kind of influence you may have, Varet nga influenca që ti it will determine the activation of your genes. do përcaktojë aktivimin e gjeneve. What this represents? The Çfarë dove. përfaqëson kjo? Good. Zot, Holy Spirit, if you are a believer. po, permesë. Shpirti i shenjtë. Peace, Paqe. purity, and so forth. What the snake is Çfarë representing? gjarpi i përfaqëson? Devil, Djallin. evil, E keqja. anger, sadness, Mërzitjen, bitterness, smoking, drinking. pirja eating. duani. It's not a religious magazine. I'm repeating Nuk myself. është një revistë So- fetare. Depending which voice you are hearing, Në varësi të zërit të cilit zë dëgjon, your genes will be good or will be. gjenja Bad. tua do bëhen keq ose mirë. Do you have any questions? Ne themi ku ushqejnë. Nëse ti ushqejnë të mirë, do ndash mirë. Nëse ushqejnë të keq, If you feed the bad, The bad wolf. Yeah, he will eat If you you up. feed- Yeah. But you know, that was philosophy, what she says. Here is science, because I have shown you that the gene can be mutated. That's Kjo është science. filozofia, po këtu është shkenca. Okay? So you need to have hope Duhet të kemi besim, that shpresë, that his foundations on science and evidence. është fondacioni i në shkencë. Do you have any questions? A keni pyetje? Yes, Amy. Why can we sleep for like 8+ hours a night, but we can sleep at a day, like for 8+ hours? You can sleep a day 8 hours. No, I'm asking, why can we sleep like at, why can we sleep at, in the morning for like 8+ hours, but we can sleep, why can we sleep at night for like Why 8 we hours? can't? Why can we sleep for 8+ hours a night, but we can sleep like for 8+ hours in day? Because your total Pse, lifestyle is wrong. Sepse Normally- stili i jetesës është gabim. Pse? Normally, a healthy person, Normalisht një person i shëndetshëm he will be adjusted to the biological rhythms of nature. do i përshtatet ritmit biologjik të natyrës. If you see all animals, Nëse shikon gjitha kafshët, birds, anything, zogjtë, as the gjitha- sun goes down, kur dielli shkon poshtë, they prepare, they do some stretching, Fillojnë and they go përgatiten me like the stretching, chickens, and they shkojnë go si pulat to sleep. të flenë. When the night falls, Kur and nata bie, almost all animals are sleeping, dhe gjitha kafshët janë duke there are fitur. the bats and some animals that live at night, Zogj. but that's
Zogjë exception. dhe disa kafshë që jetojnë gjatë natës, po ato janë në një The përjashtim. majority of nature is resting. Dhe pjesa më e madhe në natyrë e kafshëve There is a pushon. very clever animal Ekziston një kafshë shumë e zgjuar with 2 legs. me 2 këmbë, We call it human being. e quajmë njeri Dress up që vishet and goes to the club dhe shkon në klub and stays awake. dhe e rizgjuar. And to stay awake drinks coffee. Dhe që të rizgjuar pi kafe Then alcohol. dhe pastaj alkool. That's not enough. Then I take drugs. Ajo nuk mjafton, vazhdoj me drogën. Then 6 o'clock in the morning I go to sleep. Dhe 6 ora e mëngjesit shkoj të flej. Then you're asking why my gene is mutated. Dhe pastaj pyet pse gjeni, pse ka ndodhur And do you mutacion know në what gjeni. your gene says to you? What can I do? I'm created to give you this and you do something else. Dhe gjeni Go to Dr.Mouroutis to help you. shkon në Dr.Mouroutis të ndihmojë. Mirë po, Yes. tani, kjo është një gjë që është punë qefi, do është në parti. Ne po flasim për punë. Për shembull, nëse unë jam një infermiere, një doktoresh, jam në urgjencë në mes të natës, dua të flej pas Well, when my job required that I have to work night, Kam çfarë të bëj, domethënë të punoj. when in this case Yeah. I have no choice. Yes, yes. There is a very well-known study Υπάρχει një studim in shumë i Harvard, njohur from Harvard. në Harvard të shëbas, It's called the health nurses study. i It's with quajtur nurses. që ka të bëjë me infermierët. 250,000 nurses. 250,000 Nurses. Say it in Albanian, not in English. Infermiere. I speak English, he speaks English. You understand Albanian. 250 infermierë. I'm not beautiful and handsome. Look at them. Not, I have to focus on you. I have to focus. yeah. Faith comes by hearing. By him. Not Dhe by si vjen seeing. duke dëgjuar, jo duke pa. So the health nurses study from Harvard University is a very well-known study. Ky studim i njohur që kishte të bënë me infermierët, If you Google health nurses study, will pop. You see. nëse googlon do dalë. Now, they make almost 10 to 15 years with nurses, ë, a study, Ndoqën 10 me 15 vjet. with the same lifestyle. ë, All The this, nurses had the yeah, same- yeah, yeah. infermierët kishin të all njëjtin stil. 100,000 nurses, they have the same lifestyle. 100.000 infermierë kishin të njëjtin stil jetese. The only difference, Ndryshimi vetëm, they were studying breast cancer. po To women. u fokusuan në kancer i gjirit. The only difference, Ndryshimi this, vetëm was this. ishte 50% of them, they were working night shift. 50% e tyre punonin, bënin turnin e tretë të natës And the 50% they were working day shift. dhe 50% bënin vetëm turnin e ditës. The nurses that were working night shift, Infermierët që punonin natën they have 30% more breast cancer kishin 30% më shumë kancer të gjirit, because they were staying awake at sepse night. qëndronin zgjuar gjatë natës. Now, it's bad to stay awake. Është e keqe të qëndrosh zgjuar natën, It's not good for the health, nuk është e mirë për shëndetin, but there is a great difference po ka një ndryshim të madh. depending why you're staying awake. Përse po rizgjuar, If I'm staying awake to be on the club, nëse rizgjuar të shkoj në klub, or if I'm staying awake to help a sick person in the hospital, ose nëse qëndroj zgjuar për të ndihmuar një person të sëmurë në spital. especially if I care for this person, Në rast veçantë kur interesohem vërtet për atë, if I love this person. nëse e dua vërtet të person. You see, Mother Teresa, Nën Tereza, I didn't met her. nuk e takova, He come from Albania. vjen nga Shqipëria, Great woman. një grua e madhe. And I met a Greek lady that she was with her in India, in Calcutta, in her sanatorium, in leprocomium, where the lepers were there. Por takova një grua në Greqi që punoi me Nën Terezën në sanatoriumin në Indi. And this great lady was living in Boston, in United States. Dhe kjo gruaja jetonte në Boston të shëbas. And she came to my program in Greece from Boston. Dhe erdhi në programin tim në Greqi nga Bostoni. Now, she was with Mother Teresa before Mother Teresa was famous and, you know, everybody and the Catholic Church was doing this to her. Ajo e kishte njohur Nën Terezën përpara se të bëhesh e famshme nga bota, nga kisha, Because in the beginning, sepse fillimi Catholic Church didn't like Mother Teresa. Kisha katolike nuk e mbështeste Nën Now, Terezën. she was in this sanatorium.
Ajo ishte në këtë sanatorium. And have you ever seen a leopard? A leopard person? Lepra, keni pa një person me lepër? It has a very, especially when a leg or a hand, especially the leg, has leprosy, it smells very foul. Kur mishi në Now, dorës e kem And Mother Teresa saw one day one nun, a Catholic nun that was in the sanatorium. Kur Nën Tereza pa një ditë një tjetër murgish She në was trying to clean the wound, ajo po përpiqej të pastronte plagën and she was doing dhe po reagonte kur po discussion. si So she came there. This Greek lady said this to me. kjo gruaja greke më tha këtë mua, Grab her, vajti Nën Tereza, i zuri dorën, took her aside, e mori më njan and said to her, dhe i tha, listen, dëgjoj, this body ky trupi is the body of Jesus Christ. është trupi i Jezusit. Either you handle it with care and love or go away. Ose e bën me dashuri dhe përkushtim ose ik. And this Greek lady, I'm 1 meter 86 centimeters. That's my height. Dhe kjo grua greke kishte gjatësinë e doktor 1.86. The Greek lady Kjo was grua like greke this to me. This Greek lady, was like this to me. ishte një kokë me. She was coming this to me. Po i vinte këtë gjatësi. And she was saying, Dhe ajo më tha, when I had to look Mother Teresa at the eyes, kur duhet të shkoja Nën Terezën në sy, I have to do this. duhet të përkulesha. She was too small. She Ishte was too shkurt. small. Ishte rrugë. Okay? And she said to me, Dhe më I tha, learned what love is all about mësova çfarë dashuria është, as I was seeing this little lady, Mother Teresa, how she was handling kur the people. shikoja se si trajtonte No. njerëzit. I'm a scientist. Unë jam shkencëtar. If you tell me Nëse më thua that this person që ky person has AIDS ka AIDS or leprosy, ose leprozë, I will put gloves do vishe me dorashka and I will come like this. Because it's the contamination is an infectious disease. është një sëmundje infektive. Now listen to this. Mother Teresa, Madhe Terezë, she was taking Nën Tereza, lepers like this, i përqafonte leproz, hugging and kissing people with i puste dhe AIDS. i përqafonte njerëzit me AIDS, She never got sick. asnjëherë nuk u sëmur, She never had a good lifestyle. asnjëherë nuk kishte një stil Water in jetese të India, mirë. Uji në Indi, you drink it, e pi and then you have diarrhea from too many Like a bacteria diarrhea. inside. And nga bakteriet në ujë. she lived 87 years, never got sick. Do you know why? Jetoi 87 vjet dhe asnjëherë nuk u sëmur. Her immune system was very strong. Sistemi imunitar i saj ishte i fortë. Why? Your immune Se. system has special forces Sistemi tënd imunitar ka forca të called T veçanta. cells. T cells. Qelizat T. Okay? From thymus. T is from thymus, the thymus gland. Qendra e Now. thymusit. Your T cells go and kill bacteria, viruses, and cancer. Qelizat T shkojnë dhe vrasin bakterje, If- viruse. If they're activated, Në qoftë se aktivizohen, it's like special forces, Green Beret. Okay? janë forca speciale. They have to take the order from the commander. Duhet të marrin urdhat nga The commander from your immune system is your brain. komandanti është truri. Do you know when the brain gives the order? A e di kur truri jep urdhrin? When the brain is producing endorphins. Kur truri prodhon endorfinat. Endorphins are special hormones. Endorfinat janë hormone. When the brain is producing, Kur truri prodhon, stop the aging process, ndalon procesin e plakjes, stop the cancer process, ndalon procesin e kancerogenezës, gastrointestinal problems, problemet joint gastrointestinale, problems, e kyçeve, problemet e and kyçeve. is activating your immune system. Dhe aktivizon sistemin tënd imunitar. Do you know when the brain is doing this? A e di kur truri e bën këtë? When you are really happy and joyful. Kur je vërtet i lumtur. Mother Teresa never got sick. Her immune system was strong Nën Tereza, because she was very happy because she had meaning in her life. Nën Tereza asnjëherë nuk u sëmur dhe ishte lumtur sepse kishte kuptim në jetën e saj. What was the meaning and the purpose and the passion of her life? Cili ishte kuptimi dhe pasioni i jetës së saj? To give people in India
Të jap njerëzve një ndi, love, and care. dashuri dhe për kujdes. Is that right? So, do you want to have health? Be joyful Do and të be kesh shëndet. really happy with the meaning in your life. Gëzohu. And there is no greater meaning Dhe nuk ka kuptim më të madh to get to know with your Creator të njohësh krijuesin and to see the plan. dhe të shkosh planin. That's why the picture here. Okay? Listen the voice from the dove. Dëgjoni zërin Forget the voice of the snake. e pëllumit dhe jo të gjarprit. Any other question? May I have a personal question, please? Yes. Yes, why not? I'm getting some supplements, like D3 or thiamine or supplements. B complex. Is it healthy, or which is the time that I will get them? Why you get the supplements? Pyetja ishte She asked, I'm getting some Ashtë- supplementation. Are they good and want to take? Yeah. When to It's take? healthy. It's healthy. Yeah. a është e shëndetshme të marrin vitamina shtesë? Why you're taking them? Yeah, I Say am amen. 35 age, You're young. Jam 39 vjeç. and I get them because I feel myself Sepse ndjem not a force or rebellious. jo në formë, So young and you don't feel good. No. kaq e re dhe nuk ndjesh mirë. I have no serious problems. Nuk kam You don't know probleme if you have serioze. problems or not. But she doesn't have like any form, like her body's Yeah. without. I mungon forca. Is your mother? Yeah. Okay. Now, your name? Emri tuaj? Mersida. Me- Marsida. Marsida? Marcida. Okay. Yeah. Now, Marcida, for me to understand Për mua why you feel exhausted të kuptoj pse And ti ndjesh e burnout. lodhur and with no power, dhe pa fuqi, I need to take time, sit të marr down kohë, and talk with you. të ulem dhe To të flas take me ty. really real the history, Marr background. historikun. It's not 2 minutes, blah, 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 and we're finished, take the supplementation. That's not medicine, është- that's charlatanism. Nuk është mjekësia. Now, supplementation, Vitamina shtesë. I'm saying, wherever I go, they ask me about supplements. Kudo që vetëm më pyesin për këtë temë, And I say to them, if you take supplements, nëse merr you have very expensive urine. nëse merr vitamina shtesë, ke You pay, you take, and you urinate. thjesht I nxjerr me Your urinë. body doesn't hold it. Trupi nuk I mban. Because if you read the supplementation, let's say thiamine, riboflavin, B Nëse complex, lexon për bërësit, when in the back of the package, they have Brapa- RDA, recommended day allowance, the doses, how much you need to take. jep dozën, The dose is always higher than normal. jep dozat In the në supplementation. komandintin e dozave. And that's toxic. Your b- Everything is writing, but I read and I don't know in science. let me simplify. Le ta thjeshtojmë. The body, Trupi your body will keep do mbaj what your body needs, çfarë I not what you nevojitet, put inside. jo çfarë vendos ti. If you put more vitamin C, it will just take it Nëse away. vendos më shumë It will vitaminë C, flush do out. nxjerrë jashtë. So your daily need Nevoja is ditore determined by your daily preference and lifestyle choices. përcaktohet nga Okay. zgjedhjet ditore të In lifestyle. very specific cases, supplementation can be good. Në raste të veçanta, marrja vitaminave Ne. shtesë mund të jetë e nevojshme, When? apo por Let's kur say in my programs, where I'm doing these programs in Greece or all over the world, kur bëj këto programe në comes Greqi dhe në many tërbotë, times cancer patients. më vinë shpeshherë pacient me kancer. They have just came out of an operation. Vinë pas një operacioni, They have just cut out almost all stomach. kanë hequr pothuajse tërë stomakun, They have just been through chemotherapy. kanë marrë kimioterapi, The hematocrit level is hematokriti ka very rënë, low. He cannot eat. nuk mund të hajë. At that time, you give some supplementation Atëherë mund të marrin to boost up
vitamina shtesë. But for a healthy person Po për një person të shëndetshëm that has teeth që to ka chew, dhënë të përtypet, you eat. duhet të hash, And like I said, I need to take the whole history duhet të marr tërë historikun to make a differential pacientit. diagnosis, as we say. Differential që të bëj diagnosis. një diagnozë, Because each specific case, it's unique. sepse është specifike, unik Yeah. për çdo pacient. Many times at that age, women, when they get this burnout syndrome, Shumë many shumë gra times, në këtë moshë kur pësojnë në këtë burnout, has to do with the ka të bëj me complete spectrum of their lives. ka bërë me tërë spektrum e jetës së tyre. Might be because of too much work, Mund të jetë problems at home, shumë punë, probleme në family shtëpi, problems. probleme familjare. Very, very important is the relations between husband and spouse. Shumë e rëndësishme është raporti burr-grua. If the marriage is doing, a roller coaster, it's going down. There are many things. Ka shumë arsye. I'm not a prophet. Nuk jam një I profet. cannot smell my finger and say, Ramba Jamba Dup. That is or the age because. Oh, no. Really, I Mendoj se ka të bëj mosha. haven't problem. It's You are too young to say this. Je No. shumë e re për ta thënë. not problems with my family, my husband, not really. Okay. But Nuk kam asnjë problem me familjen dhe. With 39 or 40 years old, normally you have to run like the wind, not to 40 feel like vjeç, this. Duhet të rendësh No, tjera. it's not logical. Nuk You are është not e logjikshme. 75 or 85. Nuk je 75, You're too young. 85. But anyway, for me to grasp, to understand, I need to take the history. Po për mua për ta kuptuar duhet marr historikun. Good. Any other question? Yes. Unë jam 53 vjet. Unë nuk pi vitamina, jam shumë energjike. Mendoj që të që më joj në koshton ti çfarë malet. Po kam të vetëm një gjë që unë jam i diabet. Nuk e se ndigja, po Let him translate. Doktori. She is 53 years old. She doesn't take any supplements. She has only diabetes. Type 2. Diabetes type 2. Yeah. Type 2. Yeah. She doesn't feel anything. Do But të thënë, unë e kuptoj që më është ngritur diabeti vetëm kur e mat, se kështu nuk di gjana. Nuk kam she feel it only when when the sugar level get high, Higher. but only when she measure it. Yeah. About Yeah. to feel it, no. What's the question? Pyetja është How can I be healed? Si të shëron? How can I be healed? sepse kur e shikoj veten që nuk di gjave, pse ta pik ti ilaç. The sugar level are high, but she doesn't feel any symptoms. So why should I take the medicine? Because diabetes is a very sneaky disease. Është Sneaky. një sëmundje Makes the damage in Dëmton- micro and macro level. dëmton venat e vogla, Can affect your eyes, mund të prek shikimin, your kidneys, veshkat, your heart, zemrën, your brain. A trurin. diabetic person, Një person diabetik is automatically heart patient and Është cancer patient. automatikisht kandidat për You- sëmundje For heart kardiale dhe or for kancer. cancer. You triple the risk to have any heart problem. Rreziku për të pësuar sëmundje You triple it, kardiale trefishohet and you quadruple it for cancer. dhe rreziku për të pësuar kancer katërfishohet. Why to take the medication? Pse të marrësh Because medikament? if your blood sugar is going high and then low, high and low, Nëse niveli i sheqerit ngrihet dhe ulet, in the endothelium, in your vascular, inside your Brenda venave. caterpillar, in the small pillars, it will be destroyed. And if it is destroyed, then you have problems, your eyes, your kidneys, and so forth. vena do dëmtohet dhe do It affects dëmtohet the shikimi. homeostasis. Afekton balance. tërë balancën e trupit. In the vascular level, inside your veins Brenda and your venave. arteries. Then you're going to have a problem just like that. But the good news are Po lajmet e mira janë that diabetes can be reversed. që diabeti mund të Especially rikuperohet. type 2 is very easy disease to be healed. Veçanërisht diabeti tipit 2. Yeah.
When people are coming to the programs, Kur njerëzit vinë në programe, the programs, you may explain later on. Ja. Antonio can explain to you about the program, the health programs. And they come to the programs. njerëzit vinë në programe. And from the third day, we cut the medication because the blood sugar goes down. Nga dita e tretë detyrojnë të ulin insulinën sepse niveli i sheqerit bie. Because if you go to your doctor and your doctor say a low blood sugar, the doctor will cut the Nëse vetë medication. doktori dhe niveli i sheqerit ulet, vetë doktori do ul dozën. Diabetes is really a very easy disease. Është një sëmundje thjesht për të kuruar diabetin. You may laugh, but really, that's it. Yeah. Mund të But qesh I have për vërtet. many cases of people that they have come to the programs and they are totally well. Your wife. Yeah, my wife had my Gruaja. wife had type 1. It's far more difficult. It's autoimmune disease. Gruaja ime kishte diabet tip My 1. wife used to have type 1 diabetes. Kishte diabet tipi. Normally 1. type 1 cannot be healed. And Nuk my mund- wife, the last Nuk të kuro. practical. Practical, what can we do? You come tomorrow and the day after tomorrow and you will learn more. Ajde nesër dhe pas nesër dhe do të Okay. mësosh më shumë. So, thank you for your time. Faleminderit nice për night. kohën tuaj. See you tomorrow.